Tani në vazhdim do të keni rast të ndiqni një material që ka të bëjë me këngëtarën Arta Bajrami, që sapo ka publikuar baladën e saj. Mes tjerash do na flet edhe për lajmin i cili ditëve të fundit mori dhënë gjithandej, duke thënë se Arta akuzon Tainën për kopjim stili. Se çfarë ka ndodhur realisht e kuptojmë bashkë në vazhdim nga vetë këngëtarja. Për gjatë kohës që qëndroi në skenë pranëshme pranë publikut, Arta Bajrami solli shumë vite me radhë hite nga më të ndryshmet. Balada, këngë ritmike të zhanrëve të ndryshme, kështu duke tentuar që gjithmonë të qëndroi originale. I fundit projekt nga Arta që doli javës që lanë pas është balada me titull S'ke dit me mdasht. Këngë kjo me tekst shumë të ndjeshëm në kohë vere ku kërkesat e publikut janë për këngë ritmike. Nuk e kum pas plan me qitë baladën verë, balada ka qenë plan pram verë, po me do nuk po mbarën kej për me, do me thamë për bashkëpunëtorëve, po ka shtymje, tafateve, edhe ma ndej, deri u realizu, deri u finalizu, i ranë korek. Po ne kum qitë edhe një baladë ma herët më falojnë anë, e pa ta qitë verës, edhe i njëti kem betë në 2007 në qëkolatën, më ka dalë verës, edhe nuk ka pas diçka mës me rezultu, pse është vera, mësë pas balada, na gjithmonë kemë nevoj për vujtje, njerëz dhe gjithmonë vuj, nuk e këqyri na është vera, është, kështë që balada është e mirë së ardhën kurda. Po t'i leshojmë një sy klipit dhe këngës kanë gjajshmëri me artën e viteve 2000, kur solli klipin e këngës i njëti këmbet, si në veshje, stil e një ashtu edhe në ideologi të këngës. Shumë i dhe pas ke vrejt, kom desht me kanë qaj e arta, qati lojës, në kompozis alej balada, edhe mendoj që ja kam arrit, më kanë thamë se s'pe përsërit i njëti kem betë, po kjo është diçka kitë ndryshe, nuk është si i njëti kem betë, është balad në veti, kur ta ndëgjojnë e vlerësojnë publiko, edhe mendoj që qaj luk më ka përshtatë, më pëlqen vetja që ashtu, veç tash me flëk bardha, atë flëk të zeza, që ashtë bardha. Prej kur funksionon në muzikë në Shqipë Arta Bajrami, asë njëherë nuk e ka tradhtuar vëllahun e saj producentin Don Arbas. E njëjtë nuk ndërroi bashkëpunëtor asë në projektin e ri të saj. Mirë po e ardhmja mund të jetë befasuese. Nuk e di, përderisa so është humor me muzikë Arbasi, nuk moj me shku me bo dikon tjetër. Edhe se kom provu, s'po di, Arbasi ma di natyrën që ka duon krejtë. Dhe më thonë, tashtë edhe nga si familje, pak një ko kemi pas pak edhe probleme me prend, për shumë se prend i kemi pas pak smut, njerë babi nga vdeq me smundje, ma ndi edhe mamin tashtë e kemi pak smut. Edhe nga ka marrë shumë ko, ma ndi që s'po mujmë edhe shumë e konë konstant 100% me karierë. Është një faze jetës që njerëzve ju ndukë. Edhe kështu që nuk po mujmë kështu 100% me dhanat maksimumin që është unë Arbasi e japim, në balad jemi munu maksimalisht, do të ketë kongë tjera të mijat, po Arbasin si producent nuk e kisha ndru, për shkak jo veç pëse është lojem. Po sinqerisht e ka një recept muzikës që është dalën për shumë që i thonjë së producenta. Janë producenta momental, mi me thonën, kështu që nuk më i. Javës që e lem pas që arkulloj lajmi në përpërdali tona lidur me artën dhe njën nga reperet më në të kohës ku fjalla ishte për kopijem. Artikujt të regojnë detajisht në ngjarjen. Për këtë pjesë, unë me t'ju të regu drejt, Instagramin nuk e përdori edhe shumë. Për arsye se unë jam nonë, kom fëmi, edhe kom karirën, edhe s'kom shumë kohë më marrë me pjesën produktive, reklamuse, dhe më thonë që ato sene. Unë i kom disa admin që i ma mojnë edhe fanpage-in edhe faqen e Instagramit. Edhe jam fanë sa të mi ata që i mojnë. Edhe gjithmonë ata postojnë diçka, kur shojnë diçka, dikush që ka bo mas meje diçka, ose dikush që është në gjajshmëri me mu diçka, amo që u bo mas meje. Gjithmonë i qesin që ato sene, kanë qef ju pëlqenë. Sepse ata normal ndojnë mu që ata që i kam fansat e mi, edhe normal që qdo fansi, qdo këngëtari që i e mbrojnë idolin e tyre. Edhe ata në rrasin tema ashtu. Edhe i kam postu, dikush ja u ka qu, do fanset mija ja u kanë qu që ato foto edhe ju ka duke interesant si në gjashmëri, i kam postu. Edhe kështu që unë e pash edhe priveja që kish shkru, e ishim bo dokumenta të lezova, une absolutisht nuk kam kur gjë kunder këngëtareve, artisteve shumë të famshme edhe shumë talentume. Unë jam mëj me thane vetë mja këngëtare që gjithë mund i kumë përkra. Këngëtarja Bajrami parlemroj albumin e saj që është duke punuar qysh në dimër në një intervjist më të hershme për prive, e deri më sot duhet të ketë zhvillime në drejtim.
Albumin e kena full me Arbosin, është ide në fakt e Arbosit. Arbosi normal punon pak ma nga dalë, po pak ma serios, ma... Normal ka qef do kong me mbet. So në kong të sodi që pin DJ pak e shkuptime, ngot një muj, mos ngot e kong. Del një këngëtar tjetër, mos ngot e tjetëra, dhe me thonë. Unë kam qef mu dalu pak, me dit kush është orta, qa po bjen orta, edhe kështu që pak na morrin ko, zbohën ato shumë shpejt, limonadat argjohën shpejt. Unë kam qef ma nga dalë ma mirë, albumi ka me morë pak ko, kam plan me bo, po singla do të ketë. Se nuk mi me lanë në publikun tash me mprit mu veç me album. Albumi ka mu punu, po singla do të ketë. Kështu që besoj që gjdo sezon, se s'po du mi prëmtu se po ndodhin, po e kam plan me që gjdo sezon dhe me thonë gjdo stin ka një kongë, dhe me thonë 4 stin, 4 kongë vetë. Këngë që Arta ka gjedhur t'i ketë në album janë kërkesat e fansave besnik të muzikës së këngëtares. E ku menu edhe, do me thamë me bashkëpunëtorët e mi, do që i kam, që më jepin këshilla e kështu, se unë normal, unë i kam ideat e mija në funda, për të në vendosi që shdu, po i marrë mendimet e tyre. Muzik dance, do t'ketë muzik dance, do me thamë se Albalada, po se po, po edhe dance do t'ketë, unë e gjithmonë publiku fansa më shkrujnë Arta te, Na pëlqim ty me muzikë techno, oriental, folk, fortat, shpejta që janë, me ritëm të shpejt. Se kësi regaton shumë po bojnë, shumë që kjo ritmi regaton u bojnë më në tënë. Edhe one kësha mujtë me bojnë një kongë që është pa pikë probleme. Po dyqysh s'po dalojnë, kom të lëshesh e regaton. Krejt këngëtartë njejtë. Shtu që s'po dinë është ashtë dëshije publikut, po në mëneja petë ma mirë artisti vetë. Qka se të dushtim ju servu publikut me dëdesht artist, publiku me dëdesht qaj artisti që je, ju pëse është trend qaja, dushtë ti me pru një trend tri, edhe kështu që une ma shumë jom të dance të shpejtat, kështu që besej që do të abini qësë. Arta për gjatë kësaj sezonit do tjetë praneshme kryesisht në Dasma, duke performuar, e me të nëmbaruar vera, Arta do tjetë në diaspor në për klabet të ndryshme.